Dy dashuritë mia, reality show bashkon gratë Sabianit ja reagimet e tyre ndaj këngëtarit. Shumë solar dhe paqësor, Sabiani duket si një personazh publik pa të fsheta, por në fakt ai ka mbajtur gjithmonë shumë hermetike jetën e tij private dhe marrëdhënien me bashkëshortet. Këngëtari është baba I dy fëmijëve të cilët kanë nëna të ndryshme, por marrëdhënia me to ka qenë gjithmonë e çuditshme të paktën në sytë e publikut. Në rrjetet sociale, Sabiani nuk ndjek as nënën e Kejsit dhe as nënën e Ernesit. Por të dyja janë mjaft aktive dhe her pasere shprehin dashurin për Sabianin. Edhe së fundmi ku situata e Sabianit brenda shtëpis VIP ka qenë e komplikuar si armisashtu edhe Eriola, kanë shprehur mbështetjen për këngëtarin, por jo vetëm mbështetjen, por edhe dashurin për të. Dy dashuritë mia në një foto shkruan nëna e Kejsit me të cilën, për aq sa dihet në media, Sabiani është ndarë prej kohësh. Nga ana tjetër, Anisa, pra nëna e djalit të tij, shoqëron me zemra foto të partnerit të tij që ndan her pasere, rreth një viti më parë pas daljes nga ky reality show. I pyetur për marrëdhëniet me nënat e fëmijëve të tij, Sabiani ka treguar se ka një raport të shkëlqyer dhe I vlerëson për faktin se nëse s'do të ishin ato, s'do të kishte Kejsin dhe Enesin. Do të jem shërbëtori tyre gjithjetën, është shprehur Sabiani, duke folur me superlativa për to dhe duke nënkuptuar se ruan një marrëdhënie shumë të mirë edhe me bashkëshorten e tij, nënën e Kejsit.